Dy të moshuarit u thirrën në spak, kryemadhi e përgënjeshtron dhe lëshon paralajmërimin e fort. Kryetarja e LSI-s, Monika Kryemadhi, gjatë një dalje për mediat, ka përgënjeshtruar lajmin se dy të moshuarit, Thanas Cani dhe Haxhire Gurakuqi, të cilët u denoncuan dhe nga LSI-si të përfshirë në skandalin e incineratorve, do të merre në pyetje në spak. Ajo tha se ky lajm nuk është as pak i vërtet, ndërsa shtoj se spak duhet të marrë në pyetje vetë Edi Ramon. Kryemadhi shkoi më tutje duke paralajmëruar se do të zbulohen dhe shumë shifra që janë krijuar fiktivisht dhe emrat e personave që rezultojnë pronar të tyre në të vërtet. Nuk din asgjë për këtë, pasi u janë vjedhur të dhënat nga kartat e tyre të identitetit. Më tej Kryemadhi u shpreh se Rama mund të vjedh 189 milion dollar me fatura me letra me fakte të marra nga buxheti i shtetit. Nuk u jap dot fatura sa të dorëzojnë në spak, se janë me qindra mira fatura. Fusha e bese e betejës son është spak, ne jemi në spak, spak në momentin që do të tregojnë që është arbitër i drejt, mbi të gjitha, historia është që Rama mund të vjedh 189 milion dollar me fatura me letra me fakte të marra nga buxheti i shtetit dhe të futura në xhepat e tij për të blerë dhe deklaratën e inceneratorëve që doli sot e çdo gjë tjetër që i duhet për të larguar vëmendjen nga korrupsioni. Po të kishte drejtësi, sot Edi Rama do të ishte koleg me Alqi Bllakun dhe Lefter Kokën. Tha Kryemadhi.